Kandidati nismës për kryetar të komunës së Prizrenit, Zafir Berisha, fushatën zgjedhore ka vazhduar në fshatin Lubish të Prizrenit dhe në Gërnçar. Sa herë që jam në Lubish, ndjehemi nderuar, ka thënë Berisha, ai në këtë fshat ka rikujtuar luftën e herojt e Kosovës Ekrem Regja Drini. Mirë po sot jemi këtu për të kërkuar mbështetjen tuaj, mbështetje që e kemi dhënë edhe më parë, por që sot jemi deputet në kuvendin e Kosovës. Kandidimi për kryetar të prezidentit nuk është diçka personale imja, sepse jam i zgjedhur në institucionin më të lartë shtetëror, siç është kuvendi i Kosovës. Për kryetar të prezidentit duhet të jap një arsye të vetme që të jem antar më afër qytetarit e kjo pozitë ma mundëson këtë rast. Me krijue ambiente dhe hapësira për investitor vendor edhe ndërkombëtar me investue në komunë Prizrenit. Unë jem po një deaturit 2009 që këmë dhonën i din, do më dhonën për qendrën e biznisit, do më në midis Korishës e Lubishës. Pre 2009 ka jetë në letër, nuk o realizue. Vesh kuj vjen fushat, a qoj ka një bankirës aty su kur po punojmë, edhe ma në funda arrojt pra. Dhe unë ju premtoj se e qendrën e biznisit, ku ka shumë investitor të ujë të interesuat me investu në Kosovë, në 6 mujorin e parë do t'vijen në shërbim. Nuk do t'i shqitet askuj, nuk do t'i ipet me qirat madhe, do t'i ipet me një euro qirat. Mirë për hajko me pas qa investitor, a është Sloven, a Austriak, a Turk, a është i Prizrenit, ko me pas obligim punëtorët më konë të komunës Prizrenit. Preashtu e normal në do një inxinjer arkitekt, a që dulë në ato lëmit e tyne që nuk kemi në Prizren. Për ndryshe, kretore komunës ka përgjësi për komunën e vetë, si ne që kemi për shtëpin tonë. Nërkash në fshatin në Gërnçar, Berisha tha se jam në mesin e shokëve dhe miqëve që më kanë mbështetur për herën e projektet e mia, prandaj edhe në të ardhmen duhet të qëndroj afër komunitetit boshnjak si që kam qëndruar tash e 17 vite më parë. Duke mbështetur kërkesat të tyre të arsyeshme për një jetë më të mirë dhe në lokalitetet tuja. Tubimet i kanë përshëndetur edhe barsi listës Sinan Alijaj, deputetja Albulena Balaj Halimaj, kandidatët për kuvend komunal Skënder Sosuri bashkë me Ahmet Shalën. Ndërsa antarë dhe simpatizantë të nismës premtuan se do të jene përkrojet të duhur për këto zgjedhje.